Edhe këtë javë, ne realizuam një sondazh duke bërë kështu krahasimin mes dy këngëve në rubrikën tonë të rregullt versus. Çka po dojmë, na po bojmë, e çka zdojmë. Këtë radhë, ne zgjodhëm këngën Çka po dojmë nga Teuta Selimi dhe Vesh ti nga Dafina Zeqiri. Me që të dyja këngët janë të stilit rega, ne e pam të arsyeshme t'i krahasonim ato duke kërkuar nga miqët tanë në faqen tonë zyrtare në Facebook që të votonin për të preferuarën e tyre. Çka po dojmë është një këngë që është publikuar shumë vite më parë dhe aso kohë nuk ishte një këngë shqip tamam të këtij zhanri. Më pas, tani në vitin 2013, doli dhe kjo e Dafina Zeqirit me titull Vesh ti. Ja vota tuaja.